Arioni, përshëndetje Arian, mirë se erdhe. Si je? Faleminderit. Ai mirë por no, unë faleminderit. Shumë faleminderit. Mirë se ke ardhur. Çika, how do you? Atë kemi Lotinën edhe Hanën. Çush je? Mirë, faleminderit. Çka ke bëu? Çka çshtu në për terren, dynjë llak. Në ta kena prish pak sa do të Jo s'ka lidhur me renditjen ditore të vizitave që i bëjnë nëpër vende ndryshme. Ligatin të Hencit kesh, nëse nuk e dini, ligatina e Hencit quhet Paroj sa e shpendve shtektor dhe ju shtektor. Është të ofër aeroportit. Edhe poshtë që kishte shumë shpend të cilë ishin këthyrë nga shtektimi edhe po ishte knasi, po ashtu të vjetë të ju në studio, nuk bon me refuzua se si këtë ftesë. Faleminderit shumë. Për ndryshe, Arjonin këtu që po e shek këtë djalin në kran që është, kjo është i Vragolis, do më thoni bjen ofër aty asaj pjesës që je duke e eksploru. Edhe i tregua që një dy shpend i ka pa, diçka ka pa, po nuk ka hi me hulumtu. Kështu që të them shikuesve kudo që janë, që sot do të mësojmë gjëra shumë interesante edhe unë kom pas dëshirë prej së ofër mi me i kuptu dhe se nuk po ndalesh. Tash me këto rrjetet sociale po kuptojmë shumë gjëra se sa po jemi aktiv, çka po bëjmë qysh tek, edhe te ju po e shoh që çdo ditë jeni në lëvizje, çdo ditë bini gjëra të mira, edhe gjëra interesante çka ka brenda këtij vendi tonë të dashur. Po këtu ka qenë gjithmonë ai dëshira ime si fëmijë për të ardhmen në këtë vend që të kem një dokumentar timin për të promovuar sidomos botën e kafshëve. Po. Si fëmi kam këshyrë shumë dokumentarët e George dhe Joe Adamson, të cilit kanë promovu kryesisht safari në Afrikë, edhe Afrikën e kom po sa ndër qatë cilin e kam realizu, normal kam qenë edhe në Afrikë. Por të gjitha të kafë që i shifja nga bota e shpezve, nga bota e gjitarve të mdhe, nga bota e ujorve, keq ka mujtë me bosht, me komuniku, me print, po e kum po që s'ka një denë se për që ka bot fjallë. Për shumë, nëse i thu dikuj në Kosovë, tra klatë që i kemi tre lojet lelegve, ata e din që është vetëm se një, atë ku janë ata që ka pëndodhë me ty. Edhe këto e kam përdojrë zakonisht ka pru lejleko. Po. Po. Për shumë, kur mi u tregu juve që i kemi tre lojet harabelve, bërë një për ty në është shtektar që quhet harabeli spanjall, ne kemi mësu dhe qysh nga libra e apetarës, qysh fillim harabeli që është përmend, po asë kush nuk i ka hinë detaje se mbi familjet, mbi specet, subspecet e kështu më rallë. Pra më ka interesu shumë me ditë, me mësu, me u bo një farloj ornitologu, sepse për fatë ka shkencë dhe ornitologjisë, nuk kemi ornitologi o shkencë që mërët me studimin e shpes dhe kryesisht, duke komuniku me mishë tonë gjithan dhe i Balkanin, sidomos, duke i mësu e mërtimet që me ju tregu që për shumë kjo që po e shini në ekran ose këto flamingot që i keni në Shqipëri, njerës ka menu që flamingot janë vetëm se dikun jashtë Balkanit. Pra të banë duke hullumtu, duke i njof këto spesi, atëherë aqë më shumë më mirë është edhe për neve, sepse këtu ka të bëjmë ndaj edhe me rritin e turizmit, sepse ka sidomos fotografë të Skandinavisë cilët na janë lutur, a keni vende ku mund të qëndrojmë për të ardhë fotografu nga ato specie të ndryshme, sidomos reshevulli balkanik që është specia në librin e kuq në majën më të lartë të rrezikshmërisë për zhdukje. Bile në, nuk e di sa e pot në informacionin e fundit në Shqipëri, dyshohet që zhduk krejt. Do të thonë, reshevulli nuk ekziston atje. Isha i tmerrshëm për momentin kur e poshat lajm thuj se ka 2 vite që nuk e kanë takuar nëpër kamerat kurdh. Ndonë se tek një është një situatë pak me e mirë, po jemi në shkallën më të lartë të rrezikshmërisë. A është problemi e faktorit njeri këtu të zhdukje se përgjësit kafshët të tigra? Krejt këtë qka e gjenë këtë planet për ngërojnë globale, për krejt këtë qka na rrëthojnë faktorin njeri gjithmonë është fajtorë, sepse vetë puna, aktivitetet e fabrikave, gjithandej makinave që nuk ndalën kur krejt ai tëm që lirojnë që shkaktohet, dhe më thonë, ndikon direkt të ozoni, mandej të kafshët e kështu më radhë, gjdo mbeturin, gjdo prerje pyjeve, gjdo dëmtimi lumenive, prishet një habitat i një. Për shembull, nëse e merr shembull vetëm se dikush e merr shumë tallje se ajgare një list, po në një list, tash kur është koha e kthimit të shtektarëve, folinizon më shpeshti një zog që është Sturnus vulgaris, është emri shkencor në Shqip, cërloj pikalosh. Janë me miliona tillë që kthehen në Kosovë, në krejt Ballkanin.
atë shumë eliminojnë insekte, atë shumë eliminojnë zvarënek dhe vegjelat, aso që nuk ishme mujtë më paramenu jeta normale në tokë nëse ata nuk thejen. Sepse nëse nuk thejen ata, ne du të me përdor planin B, me përdor helmet, plasticidit në rrëshmet e cilet me shkatru, edhe prandaj vetë jeta jonë është e pamundur me u zhvillu normalisht. Po tash nuk kemi këtu të bëjmë vetëm se cilojmë pikalash. Kemi të bëjmë me lojt shqiponja dhe lojt skiftere. Imagino të ka përshan ka lojt e shqiponja që u shqit vetëm se me gjerëprin. Shqiponja gjerëprin grënse, shqiponja min grënse. Shqipja e knetës, shqipja e batliqeve, shqipja e fushës, dhe më honë krejt të e në shtektar, kthejen për t'i eliminu këta zvaranik, gjitar të veqet e cilet, pra nëse ne ja shkatrujmë tash habitati, lumend, ligatinat, mali, të kështu mero, ata nuk kanë ku të folinizojnë, nuk kanë ku të ushqenë edhe largohen prej vendit, tash mos e bo zëtë me përdo në këtë planin beqe që e përdora për përdorimin e. Dhe jo rasisht, për shantë tash nëse e shini aktorët më të mëjë në botë, si që janë Leonardo DiCaprio, Angelina Jolie, kështu mero, janë të umarë ekstremisht me qështin e ngrojës globale, se bile më kujtohet një intervjist, thot që nuk kam jo dosht ma as politikanëve kur gjë, as pasuria, as kur gjë nësë nuk e marin, që ta shumë seriosisht, dhe më dosht. Është problem shumë i madhë në botë ngroja globale në përgjithsi, të gjitha këto probleme. Aty ku desha dalë shpejt, se mos ta zgjatë nështë ta shumë, cëlloj për kalosh për shumë me një lis, i ki dikun 5 folie. 5 folie janë dikun minimumi nga 5 zëgjët vegjel. Nëse ti e prej një lis, atëherë ja hup automatikisht mundësin për zhvillu një familje e qësoj specie. Po ta shë imagino sa lisa janë. Sa specie tjera folinizojnë lisa. Ta shë kemi të bëjmë me shpez, po kemi të bëjmë me lepujt, me mocën e egrët të zilet folinizojnë kejt brenda pyjeve, dhe jelë pra kështu me rallë, të gjitha këtu folinizojnë brenda pyjeve. Nëse vazhdojmë të presim kështu, shanë të e ke pa rrugove në qëka është ndohë. Po, po. Nuk po ditë ma është park nacional, apo qëka është. Ato ndërtime kejt ndikoj që kafshë të largohen prej vendit tonë, të shkojnë në vendit ku ndinë më të sigurta. Edhe unë kam frikë që nëse nuk e mersh seriozisht shteti, atëherë ti mund është me dalë hiqë më lërë se në parkun e Gërmis, edhe mus me dëgju asë një cicërim, një zogu, asë një levizjet, një ketri, asë një, sepse gjithë shka fillon me marë një pamje këtë tjetër. I shala nuk vjen dhe aty punë. Shpresojmë që do të mbushemi mend herë do kur do, edhe kjo të ndodhë sa ma shpejt. Inshallah. Po, unë isha këtu pak të Kariani, edhe se, do më thonë, e kuptun këtë pjesën prej emisioneve që dokumentareve që bënë për gjësi, po aparati, fotografia, a ka qenë e para, apo të ka lidhë kjo pjesë, pastaj që me qenë edhe një asë i mirë i fotografisë? Jo, mas pari kam qenë, dhe më thonë, unë kam bo një jetë egrë si fëmi, në kuptimin asaj që jam rritë në lumin e qytetit Kamenizës, lumi ju quhet, lumi shtrembër, kam peshkuar me dorë, dhe më në mënyrë shumë primitive, po e që uja ashtu se s'kem pas shumë shtogat peshkimit kushtit, i kemi pas shumë të këshia se tash, dhe më thonë edhe kem peshku, kem jam rrit me atë lojt të gjarëprit që është gjarëpri ujtë, natriks jam një shkencorë dhe dhe më thonë kemi marë me dhjetrat, kem bo eksperimentet nërëshme, dhe më thonë, në atë kohë kom pa edhe lojt të lelekve, lojt të ujorëve tjerë, dhe më thonë, kur rritë është si në ato pjesë, më ndajtë do më zëshmërishë kemë interesu se qka jam këto, që aransie kam, pra unë nuk kom pas shef të traklat, dhe më thonë, vesh me ju me pas si foto. Për shumë nëse i shek të foto që përna rëthojnë Zogo se Vipera, Moditis atje Gjormi me Helmus në Evropë që kemi edhe të ne, nuk kom pas shef ju me pas si foto, po ju me ditë për shumë të ashtë rëndësin për si cilin spezje. Për shumë nëse që këtë qenë ka Gjormi me Helmus në Evropë, Vipera, Moditis që pesheni, që ka du të me bona? A du të mi vra? Cili është rëziku prej ti? A e ka qa që helmin e furt? Me i mor njës detajet, se për shumë janë tre lojet Gjormi me Helmus në Evropë. Në Kosovë, Vipera Amoditis, Vipera Berus dhe Vipera Lenaus. Vipera Amoditis është mëj helmuesi në gjithë Evropën. Këta të e ka një helm shumë më dobet, por tash edhe kjo tjetër që ka të furt, ndikon kryesisht e njerët cilë të kanë imunitetin më dobet, kanë smundje të nëshme kronike, të ta mund me diku, po ju të njerët shumë që shëndosh nuk ndikon për me vra me një herë, si kur që është Black Mamba, apo King Cobra, apo Australian Taipan, që është ai gjarpi me helmuës në botë, që aty janë pytje sekundat, nuk kalën të minuti. Pra të më thonë, unë këm pas shef gjithmon me s'il detaje, kur rritësh në atë frymë, ti ki më interesu. Ma ndej këm pas shef me pru fotografi, me pru video, me ju të regu juve krejve që aja, a i një të vedishëm se sa shumë kafshë i kemi këtu.
po them, nëse filloj tash me ti një me emra, me specie, atë nuk na dalin tre emisione nga 50 minuta ndoshta, po. Edhe rëndësia është më rëndësi shumë. Për shkak tash unë ligjëre edhe në për shkolla, jam të shkuar në shkollë, në universitete, shkolla të mesme, shkolla fillore krejt pa parë, në mënyrë vullnetare, me u tregu fëmijëve mbi rolin e biodiversitetit, këtyre ekosistemeve që kemi, mbi rëndësinë e fotografisë. Për shembull është decili ka qenë qëllimi jam kryesor trakla kur mua tash shumë frikë ma ka tregu një gjatë orë një video kur i kalojnë para pushkës së gjyqtisë tre kaproj, më fal katër edhe nuk i gjuan se thot më ka ardhur tur prej teje, domthonë çfarë promovimi i bën e unë me shkum i vrap. Nuk është ky rasti i vetëm, po është rasti për shembull frikë shumë frikë një dashamir i prej Maqedonisë Tveriut, i kështë fut një mace e egrë në kotest pule, vja ka vra disa, edhe më tha që shumë së me vra, dhe bëdhane, më thiri njëri, tha që shumë së me vra, më ka bo shumë dëmë, ta shpa e din që aja nuk hanë tri legje, as tatli, ajo që të pune ka, nuk din aja me menu, ta shu ty të bënë dëmë, dhe kuptoj e që të sen, dhe më honë, nëse ti e vreti s'ke bo zgjidhje, kur gjë, dhe më veqe ja ke mundësu, ja ke mohu drejten e një krijese që ajo nuk din një ndryshe me jetu, a vetëm sikur të kish pas mjaft ushqyshëm, ushqim në natyrë, nuk kish vut në kotec, to kuptoj se deni 100 vjet. Edhe beson për Zotin që e binda dhe liroj me video e ka liruaj kën po okay, domthon ata që ka qen. Për ndryshe, ndoshta ai ka shku me jetu në zonën e macës egër. Jo, maca egër në zonën e tij. Shumë shpesh ndodh kjo, bravo. Kjo është ajo që na këto i ngatrojnë pak. Shumë shpesh ndodh kjo, që ne faktikisht ja kem prish reatin aty në kur ato neve, se shumë rrallë ndodhë për shamon të futen gjitarë të mlenë si që janë ujko, ario, kështu në rrallë të futen në vendbanime me njërë, gjithmonë ne shkojmë tek ato dhe i shkaktojmë shqetsimet ndryshme, dëmtimet, foles. Për shamon dje nëse e keni po e postova një video që në kamerat e mija kurth ka rënë një kaprol gjinis femër, ku e ndjek një në dy zagarë, qendë të gjyëtis, edhe ajo ishte bars. Në ishte diku në fundi i muajit mars, kur është sezona rrepsisht e ndaluar e gjyëtisë. Dhe pse do të ndodhë kjo? Unë mendoj që edhe gjyëtia është sport, gjyëtia ka ardhur me vetë ardhin e njërin në këtë botë. E kuptoj atë pjesë. Po. Po do të mars, kur e din dhe ata e din vetë që janë bars në atë kohë. Periudha kur duhet, kur nuk duhet. Po, prandaj edhe me ligjin e gjyëtisë, që ne nuk jemi kundër se nuk mujemi me dal tash kundër vetë natyrës. Por edhe me ligjin e gjyëtisë është e caktuar prej kur dhe kur duhet lejohet gjyëtia, ama jo tash me ardhmën çet pozitë. Kur unë me ne, kejt ne, me po dy qenë gjyëtis me ndjek një kaprol femër i cilë kështë e dollë gjuha jashtë nga iket, nga të merë, nga... Adhen, do në shumë e thjesht, bro, shumë e thjesht. Imagino një nën, po, që është krijes, që është njëri. Po, këtu përplasim për rastet cilat që i ke po... Dhe që i kom po, a e dini një nën, një nën, që është shtatë zonë, qëfar kujdesi i duhet palës tjetër këtë rast burrit, familjes edhe fëmijëve me u kujdes për atë nën, domthonë sepse është rasti i veçantë, një nën ka sfida, ka dhimbje, ka edhe domthonë imagjino ti me shku tash me trishtu, me ndjek, me njëjtë është edhe kafsha. Edhe ajo i ka domthonë deri sa është bërë sa i duhet qetësi, i duhet rehati, i duhen ushqime vitaminozët cilat ndikojnë direkt edhe në fryt, domon këta këto lidhen prandaj edhe del ligji i gjyëtisë që thotë ndalohet ndalohet gjyëtia prej kësaj periudhe në këtë periudhë. Kur jemi tek familja, kur jemi tek bashkëshortja, fëmijët, pikpamjen e parë, kështu, në shikim të Arjani, njerëz thonë që Arjani nuk është i martuar, ka vaktën ditën i njëk, kështu, ka prollat e njëk. Kështu që unë pashë që kështë një familje që shëndosh të mirë shumë. Qysh e ka pranu familja se është një loj svide. Se këtu nuk ka orar, puna të ke fundit e ka një loj orari. Po. E din, prej kaq deri kaq, e ki ndoshta një shef edhe ki një farë kontrole. Po këtu nuk ka orar, nuk ka adres, do të thot, je levizje krejt kuar, nuk dihet kur kthehesh shtëpi. Çysh e ka pranuar familja? Se e ke, unë jam i martuar, pra bashkëshortja im Vali punon infermiere në spitalin e Kamenisit dhe kam tre djem, Harisin, Kejsin edhe Amalin. Harisi dhe Kejsi, Amali dhe Kejsi janë po ashtu fotografët botës së cilët shumë shpesh më shoqërojnë natyrë dhe janë njohës shumë të mirë, sidomos Amali të shpendve me emra shkencor. Do të thotë edhe ata janë aktivizuar këtë drejtë. Trokla e ka nësha trunin më të kthjellë si fëmijë, si edhe i mban mend shumë mirë, domthonë shumë lloje sidomos të rosave, unë detyrohem me pyet Amalin se i mban mend gjithë, domthonë
nëse e bjen studio, ti s'munësh me besu se çfarë aftësi ka për emra shkencorë. Do më thonë dalin bashkë. Unë i realisht i hy shumë në hak bashkëshorë, se kur jenë teren, balta është ajo që ty të shoqëron gjithandaj. Do më nuk kam unë kohë me menu, unë çështu që shjon tash, ose të shku ndarsëm, me kohën, me po diçka unë dalë, na e fotografoj se ai moment ikë, ajo bën ndodhë vesh njëherë njëtë, dhe ka ndodhë, kem qenë të shku ndarsëm, i kam po një dy specie në autostradën Ibrahim Rubova, kur i kom po një dy zosh të cilët rezultuan se ishin të parët në të dhëna shtetërore të Kosovës. Do më honë, unë nuk mune me mika i rasë, ai nuk ka moment që kur se kom pos aparatin me veti traklela, mos mu ka këthuja i rasë që 5 vjetë ndështë. Do më honë, prandaj, kur jenë në stop levizje, vënosh për bukë, vënosh për nga një nuk jau qonë bukën me ku, po kom has në familjet shëndosh të cilët më mirë kuptojnë, se nuk i mundësi ndryshe, dhe mon, nuk arrin rezultatet në shpe. Bota shtazore nuk vjen të temet për shëndet. Ti dush me shku me i njoft habitatet, me i njoft kohët e shtektimit, me i njoft lokacionet. Pra dhe mon, kjo është puna ime, dhe mon, edhe ka kuptu ata shumë mirë që qështu du të me vazhdu, në ndryshe s'ka rezultate. E kemi bile një maqok në shpet, kështu e kujdesini për të, dhe më thonë, plupo ashtu mbaj shumë ushqim për qenën të cak në makinë mbrapa për t'ju ushqyrë, dhe më thonë, familjaresht jemi shumë thonë të lidhë me edhe me botën shtazore, edhe kur keni familje t'il, do më zëshmërisht ki me posë mirë kuptim. S'po thom që s'përlami një herë, s'po thom që s'kemi kësi spida, ta më puna, po. Unë po thom falim derit që mirë kupton, sidomos bashkëshortja, se është problem pak në këto ku. Po, bashkëshortja e Arionit duhet me kuptu që Arioni po sjell diçka që me dekada njerëz nuk janë kujdes për këtë pjesë, sidomos në Kosovë, se kërë shikojmë këto dokumentaret, në thojmë këta si filma. Adi se janë pa prekshme për neve. Mirë po që i kemi këtu në shtëpi, adi nuk banë me ilon anash ato. Kështu që unë vetë personalisht të falenderoj për këtë punë, se është punë e mrekullueshme. Po deshta diçka tjetër me ditë, përveç atyre videove që realizohen kamerat kurth, që qëndrën aja me siguri me ditë, apo me orë, apo me muaj, po. Po, momentet kur duesh me nëzirë një fotografi, e din që vjen diçka, ose duesh me bu një gjerim që duesh me qenë personalisht. Sot ka ndohë mas gjati me qëndru diku në një pozicion të qetë pa levizor. Pytje shumë e mirë, para 2 viteve, kur e kam gjiru një loj të skifterit, që është skifteri Osprey në anglisht e ke po, ndoshta që ushqiet me pesh, pandjen haljajtu se në mishkencor, skifteri pesh ngërënës në Shqipë. A i ka qenë gjirimi i parë, jo në Kosovë, po në Balkanë. Kam prit një avë, po dita e parë ka qenë shumë mundishme se isha duke agjeru, bile dhe në komunikim me Lotinin, përshka Ramazanit e kam shty dhe këtë intervjis që kam posë shef shumë e ardhë. I ka ra në kohën e Ramazanit dhe kam qenë shumë i raskapitur, i dërmuar në pritje, por unë i një edhe i kam arrit me i identifiku edhe rrugës këto rrugë të shtektimit se ku i bojnë, dhe më dush me qëndru në qatë ven me ditë se kylle i skiftirë është kalimtar. A, ke ditë prej cilëson vinë edhe qysh, po. Kylle i skiftirë është kalimtar, pra nuk është shtektar, as nuk është qëndron gjatë tërë viti, pra është kalimtar, vetëm se kalon, vazhdon edhe shkon folenizon në Gjermoni dhe në vendet Skandinavisë sidomos. A dhe dhe të kalim, thi? Po kalim, thi. I bjen këtu me qenë kalim. Po prandaj këtu është aja që di jo, se dush me qëndru me pritë, se aja rren, ushqet në brenda ditës dhe vazhdo në tutje. Po unë i kisha fotin që aja qëndroj një avë në liqenin e Livoqit. Edhe kom po, nëse e kini po atë videon që, dhe më thonë, sullet, ka peshkun, ngritet në ajrë, dikun ka 50 metra lartësie e vrenë peshkun, edhe pandej ku më hullumtu se kemi grupe tërë Balkanit, se një edhe gjuhën sërbokrate, për të i kumbo pytje që a keni video atil, një javë kam pritë dhe kanë tonë që nuk kemi video atil, më skërko se kjo është, dhe mund si është diçka e veçan, diçka fatë, po ashtu nga ka kushtu, diku nga fërsisht 3 ditë gjirimi i skifterit Goshawk, që Amerikanët e quen skifteri fantazm, sepse përbiron në degët më të dhe ndurat mëshme dhe i ka prejt në tyre.
edhe ka, ka sepse i kemi vendosur një kamerë në fole, mandej u frigonte nona, nuk u kthente trakla dhe u desht me shkume. E ka vrejt, a? Po e ka vrejt. U deshke, nëse e sheh aty në YouTube në kanal temin e vren shumë që ka vrejt, u deshke më shku mu riorganizu me kamullu kamerën. Lisi që ishte afër 20 metra i gjatë, nuk kishim mjet, u deshke kejt janë sfida, por nuk e ki qarë, dhe më thonë, nëse do me bu diçka të veçan, dush mu rëzu, mu qu, mu sakatu, me pos me hongër, mus me pos me dyru, dhe më kejt tu jënë sfida që në sido, mos për botën e jega, që nuk do komenta aja punë që nuk kemi as mjete financore që në mbështet dikush, nuk kemi as aparatur që në mbështet dikush krejtoj në investime tonat. Do të kjo, se disha dhe për këtë me të pytë, do të thotë ana financiare varet krejtësish prej te. Po. Krejt procedur, a interesur shtetin dhe njerë? Jo, kur. Në pyti dikush në Facebook ose jam ekstremisht i zhgënjur publikisht po thom nëse inshallah s'po e kesh përdorur këtë intervistë me sidomos me ministrin e ambientit dhe ministrin e arsimit kam taku takim për punën e shkollave ligjerimit lemo që kjo e kishin marrë një fotografi timin e kishin kesh përdorur pa leje plus për ato deshë të takoj plus disa takime kem pas me ministrin e ambientit cilët janë shumë lazy të shku, dhe më thonë, kur gjës ndërmarin janë procedura ekstremisht. E kemi një projekt për bashkë me ambasadën Amerikana, i miku jo nga ambasadën Amerikana nesër vjen, është dasht na me i vendosë dhe kula vërëjtu se të gligatina e hensit puna së është kërkon, dhe më thonë që e ka shpresu shumë që se ka qenë ketë investimi ambasadës me i investu vërëjtore që kur të vinë turistët ose ju kretë, përsa me shku me po shpend shtektarë që të smuni me menu. Nëse ta mund të ishin ligatinë e hinë, e kom po mjëllën, e kom po pelikanin, a mund është me besu. I kom gjirimet në YouTube, kejt kanalit, dhe më thonë kanalin tem, dhe më thonë, po arë nuk i ti qef nesër si cili për ju e mi kop fëmine vetë me shku, ose fëshoshnin, ose këto qikat, ose kush do më organizu me shku me po, qindra lojet shpendve që ty nuk mund është me besu që jenë Kosovë. E që gjitha i kemi këtu? Gjitha i kemi këtu, a nuk është për shamull, e monotoni, përdiqmeria gjithë ditë në qytet, dhe në gjithë ditë, a kjo, ka njëri nevoj shpirti njëri me po diçka dhe natyrë, me po dhe shpend, me ik nga përdiqmeria, po. Unë i po ju tregoj një lokacion, po për fatë kesh, ministria nuk përna mundëson me shku me kryu kushte që ju kur të vene, me mu nalë, mu qetsu dhe me po mu knash. Ke qenë edhe jashtë Kosovës, po. Do thotë jo vetëm Ballkan, po dhe më largë, po. E përmende Afrikën aty, po. Na tregoj pak se përmende ministrin, po cili është kontributi i shtetit në persona që janë aktiv në këtë drejtim, krasim me Kosovën. Ska kontribut shteti. Në këtë rast po flasim për një shtet tjetër, që me bo një krasim se dërisa ministria në përgjësi ambientit, arsimit që u përmend aty, nuk janë aktive, ta kuptojnë që në botën që jetojmë, ka aktivitetet cilat i mbështet shteti. Nëse e merë shemull për Balkan, nuk unë po shtet më të mirë organizuar se Kroacia që i mbështet ornitolog dhe fotograf të botës egrë. Më ata janë, e kanë arritë, që shme thonë, edhe Slovenia. Në mënë, Slovent janë njerës cilët mund të shkojnë në nivel njëjtë me Gjermaninë, që e dini, pra Gjermania është vendi që mendoj që në Evropë më shumë ti respektojnë kafshët, merret me hulumtimin, studimin shkencor, biletash e kemi një projekt me Gjerman për monitorimin e macës sekër për jetë parë, po e zbuloj këtu. Është knatësi e madhe që kemi pas informacionet tjilë, nuk e dija ke po, kem qenë me bashkë edhe me një profesor të nderuar të hungarist, me një hungares të cilin i kemi marrë mostrat e ujkut edhe të derit eger kaprollin në Blinaj, edhe për cilët jenë puprit rezultatet me na u këthy mbi gjinin, mbi moshën, mbi nëse kanë qenë smun, ose kështu më rollë, pro këtu jenë, që shme thonë, informacione shkencore të rakla, nëse shteti këtu nuk në ndimon, nuk po kuptoj. Për shumë, po të japë një shumë shumë thjeshtë. Unë i deri me sot kam arrit të identifikoj 185 loje të shpendve në krejt teritorët e Kosovës. 185. 11 prej tyre trakla janë për hirtë parë të evidentuar në të thënë shtetërore. 11 prej tyre për hirtë parë, unë i asë qëllë që i thëmë këto i keni, që se keni ditë, me dëshmi. Po. Unë asë takim së marë prej shtetit. Nuk merë me të thirë të shtetit me thonë, zëtë një më falë, ku i ke pati këto? Ka talë se me ty du të me bona një artikull, se kjo nuk është hajgare. Apo të në cilët janë këto specie, cilët janë këto loje, ku i ke pa, me marë një shënim, me marë një
një takim me mediat, me krejt neve, se unë jem gazetar, fund vullin profesion, me bu një takim e onë, janë të njerës, jo veshune, ka dhe tjerë cilët janë si kurun, nëse do me t'i përmen, janë të njerës cilët po mere me hullimtime shkencore tash, edhe kanë për të hamë rastin e fundi që kemë blinoj, edhe hajde të shime se na nuk përdojmë miliona vre, kërkusht të ullim miliona, na përdojmë aparaturë. Jo, ju mi dasht miliona të shqit marrë me diçka tjetër. Bravo, unë halo akoma e voziti që shqit dinë një makinë Golf 4 Pacific. Kom dasht me shkru edhe me thonë, bërë me një gjipë këse pak matë malë se po mbejt aty dyku po blokanë. Po qatë o mundësi i kom me qatë u luftojën, edhe normal kemi nevoj për aparaturë, për me nëndimu shtetin aspektin e kamerave, mjetëve tjera për cilëse, lensave, sidomos për gjirimet e ujorve. Kemi shumë munges të gjirimet e ujorve i bëjmë e GoPro. A nuk është mare, a dheri sa për shamull, nëse muni me gjithu ne për juftoj, për ju sfidoj kreve, është i vetëmi dokumentar që unë e kam të botë të seger në këture shqiptare, po se popë dhe publikisht më ka shkru një kolegi komunitetit sërngon, a ki mundësi më na i shi që të pjesë, po t'i përkthejnë sërbisht, transmitoj edhe në televizionin shtetëror sërb. Po. Shumë frek një gazetare keni publikimin tema ty, nga televizioni nasionali Malit Zi, e kishte një storje për pubzën, nuk e dini se ke dëgju për këtë loj shpendi. Po se jam arë këmë dëgju për e. Pubza është një shpend që po ashtu është në shpend nacionali Egjiptit dhe Izraelit, tek ne është tektar, po tek ne e kemi veçanta që është përmendët në libre në shejt në Koranin familjartë. Po të një tizore e kemi dhe ne në Kosovë, që është tektar. Nësë dënë konkretin me dita, tërë përmendët tek Surja e Sulejmanit, kure ka balafacimin me mbretreshin Belkize, dhe ky ka qenë informator i Profetit Suleman, kur ja këthen ja bjen lajmet se qa ka ndodhë me adhurimet e putave. A i bjen hudduti me qenë? Po, hudduti, bravo. Bile, prandaj dhe qutë hudduti se kur thret pikrisht me këtush. Fjall edhe, ku do shta me thonë, më kërkoj mu të akimun si se sun po gjej material prej te me i marë do pomje të hudutit, që pëdhuti, të pupzës. Valoj, një farë knasije, një farë krenaria, dhe nëse mali zi, dhe onë, ka e kobre, sërpini, kanë shumë ata fërë se nevi, ka ma shdënin, po më kesh gjithë mu, a ki mundësi një onë që këpojme, se s'ka tjera të rakla. E kam bo një gjerim me telefonat të këtu e kam bo një gjerim, po unë kom shku me kamerë 4K dhe me slow-mo 120 frame që e din ti për me orë deri të qaja video që e keni. Në më onë që i shek kejt detajet që njësër kur del një dokumentar, atëherë me dalë tamon që shdojt, se dhe ti ki qef me po pak te me detajet më dvogla, jam e thone, pas ka bo një dokumentar që ty, po s'po di që është qaja specie. A ke provu ndë njerë me bu, se janë tash do mundësi GoFundMe e këso dhe i gjanash, me të supportu, ose me, në farë, më stem ndim, por me të mbështet financiarisht populli. Po du publikisht i falemdëri bashkatëtarë tonë gjithandej. Unë i falemdëri shumë nga shpirti e zemra, cilët më kanë ndimu shumë, si do mësë me kamera kurë, që më kanë dhuru, edhe s'ja varroj kurë, më rështë ndim, solide edhe tash kam, për momentin kam mjaftu shumë kamera kurdhë, se nuk bëhet kjo pun me 5-6 kamera kurdhë, do se është teritor shumë i madhë, du në me vendosë gjithandej në shumë lokacionet ndryshme për me mriderit rezultati, vesh për me ndjekre që bullin du në minimumi 10 kamera kurdhë, se është shumë specie e rallë. Pra ndej falemdori publikisht, pu e kam ndu punën e GoFundMe dhe të të bëjë shumë shpejt, të sho sepse po e shoqin nuk ka lëvizjet shtetit, nuk ka interesim, është e kotë, do më thonë, nuk po du me hup ko gjithmonë me njëtas kërkesa, mu bo monoton, nuk kemi të kërku lëmosh, adin, këto du të me kuptu dalimin, si cilisht nuk kemi të kërku lëmosh, njëm të kërku diçka që është shumë natyrshme, për këtë ven, për këtë ven. Ullimtime shkencore, thjeshtë. Po, ullimtime shkencore, informacione, mbilloje, bashkëpunim me, se edhe qëpëta, se nuk e di të riso kemë ko. Kemi edhe pak minuta. Edhe kjo është shumë e rëndësi. Lejleku të zi kur i kemë vendosë GPS-in, e dini rastin. Po, GPS-in. Është rasti i parë në krejt Balkanin, me ato 55.000 km katërorës a i ka, që ne e ndjekim dhe sot lejleku i zi gjindit në Sudan, të Afrikës. Dy individi kemi vendosë GPS, njëri prej tyre fat ka pësu. Nuk e di që si ka ngordhë në Rumani, tjetëri pra sot ndodhët në Sudan dhe nuk këthejet këtë vit, sepse nuk është i pjekur seksualisht për të kryu partnerë. Këthejet vitin arshëm, po e presim u këthy prap në lokacionin jetë në Kosovë, ku e ka vendlingin.
Ai ka qenë projekt i përbashkon me Universitetin e Konstancës në Gjermani dhe me profesor Volgongon, që është Gjerman. Dhe më thonë, nuk kemi bërë të pru pralla. Me thonë, që kënë njëri po folë, për në kalëtën e informacione, unë po të bi emna, po të bi informacione 100% exakte. Ta kuptojnë o njerë këto të lejliku. Ja zhventos GPS-in Kosovë, po, edhe ju tash është shenjë krejt ku anë udhimin e tij. Nëse do me ditë po ta kallëzoj ku tek cilat pjesë i ka ai, nën shteti ka ai deri sa kam rrinë në Sudan. Kosovë, Serbi, Maqedoni, Bullgari, Turki, apo shohim në ekran atje Greqi. Po, ky është leleku i zi, pra këta janë dy individ të leleku të zi, të vegjël, të cilët po ashtu i kemi unazuar dhe kanë kodin e Kosovës në bashkëpunim me Universitetin e Konstancës në Gjermani. Kjo është video të kjo? Po, unë jam këtu në video, një përditshmërie ime. Aty se video të mirë, çka të sheni krejt tu që kam folë për Lekonezi. Pra, nga Greqia ka shku në Siri, Liban. Në Liban kemi posë shumë frikë, tra klasë janë aty do fiset, Libanit cilë t'i vrasin, kërështë janë vrasë të matë lelekve. Në përgjithsi vrasin, shpend shtektarë, bojnë gara ndërmet veti, kemë posë shumë frikë dhe lisa ka kalu Libanin, pra mandej Izrael, Palestin, Egypt, nga Egypti sot ka kalu në Sudan. Dhe ju keni me për cilë tash edhe këthimi? E tash, nëse do zoti, inshalla ndodhë mrekulia me kulim, bi mrekuli që të këthejet për i njëti individ në Kosovë, në kacionin e kemë bojë gjithë mund sekret për arsujet sigurit se njerës të menojnë që është diçkaja që është të një lojt diamanti apo arje, tu në shkujnë e vrasin, a ku e di. Proja kemë mojë lokacioni sekret, po me gjithatë po du me tregu që janë në komunë të Kamenisë dhe në komunë Prishtinës. Për momentin e identifikum vetëm se dy folje. Folien që kemi zbulu ne ka qenë për herë të parë në historinë në shtrojevë shqiptare. Asë Shqipni nuk është gjithë kur, një që në Sovjet janë shtetë, nuk kanë posë, do më thonë, informacionin bëj eksistimin një folje të lekut zi. Ato kemë gjithë ne. Pra është informacion ekskluziv ka qenë poshtu si identifikim i kësoj specie, që ka, që folinizon, është qëra teknisë. Ne kemë ujtë me popo, nuk është folinizur, si që është rasti që të regoa për lojnë e skifterit, që thashe është vetëm se kalimtar, edhe momentalisht nuk pret folinë. Këto shpend që udhëtojnë, në këtë rast, kanë caktume si destinacion Kosovën, apo që the, dorë zoti që me ardhë dhe njanë Kosovë? Ato i qëndrojnë besnik folive të vjeta gjithmonë, shumë isa prej tyre. Për shumë, Leleku jeton dikun afërsisht deri në 20 vjetë, 20 vjetë e ki pët njëtën familjen, të ujse njëtën folive. Nga njëherë, janë bënë trashëgimtar të vegjeve të tyre, për i trashëgojnë folive. Ndryshe, nësë dhe me ditë, kanë dy lojtë receptore për të këthy. Një e ka në syrin e djath, njërin e ka në shqep. Të vetëmet krejesa për të këthy, për të imboj me në rrugët janë që ata, përvesi që i njën fushën magnetikë, ata dhe i shojnë. Pra ndaj edhe dhëtojnë edhe natën, trakla. Shumë prej një, mund me thonë, po ku jënë këta lej lekë që s'pishovin atë ditën të, se në kushte normale dush me po tash miliona në parajrë, se jënë bi 60 milion. Mbi 60 miliard, miliard zotë shtektarë që kalojnë bi qilin e Evropës. 60 miliard? 60 miliard vetë zotë shtektarë që kalojnë bi qilin e Evropës. Gjithë më ndodhë kjo natën, u thimi të tërë. Shumica e tyre ndodhë, edhe në ditë ndodhë, por ndodhë natën. Pra ndaj ta përmena këto që të mone pëshrizojnë fushën magnetike dhe mande i mbojnë men loqalet, i mbojnë men ligatinat, kejtë të rrugë për shtektim, sepse ti thu që është e mundur pupëza po këthejet prej Afrikës prap njëtin folje në komunën e Kamenisës në Filanvenin, ku i kemi gjithë një. Po, kjo është vetëm se, dikush e qunë shkenz, dikush e qunë natyrë, nëse më lejonu nuk thëmë, kjo është vetëm se një kryu si qëllësis, një zëtë që i ka konstruktua, që me thonë, një mrekulli tjilë se është paspigushme, po, në atë format që shko mundësi ato mira kilometra. Me i bojnë. Dhe më këthy prapë njëtën folejë. Arjan, në këshim bëse duë edhe shumë e shumë, se krejta të rukëtim që ki bojnë dheri tashë, nështë që tha edhe 3-4-5 emisione me i bojnë zbashku. Po për fund, kisha dashtë, më interesan shumë, se po flasim për shpenë, edhe që ka shruajmë në Kosovë shumë, janë plumat edhe sorat. Qëka është puna atyre? Pse i kemi numër në të ashtë madhë? Edhe jënë, do më thonë, gjithë fëmi që e mërë, ose një fëmi, ose një plak, që ka mbonë me në plumin edhe sorën që e dingë shtu që... Ato jënë mesnesh, ato i kemi këto, po du me të regu, a e din që i kemi, diguna, fërësisht një 5 lojët korba në Kosovë. E, jo, këto një. Do më thonë, që hinë familjet sora, pra, do më thonë, jënë dikun 5 loje, një prej tyre që është më pak më karakteristik dhe shumë i menë që është korbi së që barë.
s'po t'i thonë me ema shkencor, me tepru, me ka krejset, zgatet e ku e di. Ato jenë mes nesh, jenë për shambull plumbi, që po thuti, plumbi i egrë që e ki gjithandej. Plumbi i egrë është ushqim kryesor për krijesën më shpejt në planet. A e dini që ju një kemi një krijesë që dhe në Kosovë është që tu e keni në këtë të përbollë Këtë dy ku në Prishtinë? Po, përbollë stacionet autobuzave, ajo, qa është si o gjakë, që gjithojnë në ti... A, termokosin. Termokosin. Në termokosin e keni shumë shpesh një prej krijesa, jo, po krijesa më shpejt në planet që quhet Falco Peregrin. Ndalet Skiptiri, krathat, që aty ndalet, po është vetëm se mbrana periudhës 7-or deri në 10-or e ki aty. Ajo shqiet me plumba. Ai nuk ka tjetër mundësi, është gjetë me plumba. Shpejtësia zyrtarë, si pash National Geographic, që ka regjistruar këtë krijesë është 389 km në orë, fluturimin që ka mërri për me ka prejnë. Të është ata japë dhe informacion, pasi që i përmendë plumbat. Pra të mëhon, që kjo është zingjiri jetësorë, pa na duen pa tjetër. Unë e kom video, a e din sa mbeturinin e eliminojnë korbat? A e din sa këta minë të mdhenë, që mi thonë, që për ishin ju në për të kontrat të mbeturinëve, që mi thonë. Po. A e din ju sa minë të mdhenë, ata eliminojnë korbave, ata ajo është ushqim, burim kryesor i ushqimit për të veçin dhe fole. Dhe më thonë, ju rastisht janë tek ne, dhe më atët për neve janë shumë të domosdoshëm. Tani përveç minjeve, po thëmë kejtë të mbeturina, të njësa e merë cilin do prej kurve, laroska, po kurbi hirt, apo kurbi s'qe gjota, apo kështu më rollë, e shetë që ata shumicin e ushqimeve kejtë i kanë mbeturinat, që i hudhë njerë ju. Këni po, sigurisht. Por po tëmë ushqien edhe me gjitarë të vegjil, ushqien edhe me zësht tjerë të vegjil të cilit i gjenë kryesisht lënduar, pra për neve janë domosdoshmëri, për shembull nëse kur kam qenë në Afrikë, kam parë një korp këtë tjetër që s'ka lidhje me këta tonë, mos i cili shteti ka disa specie të janë domosdoshmë përfaqësojnë gjatë shtet, tek ne, sa i përket zoçve, krejt në fund se besoj që po mbaron, e kemi për shembull mëllënjen. Kosova dikur emrin e ka marrë prej fjalës fusha mëllënjave. Kosovë, domethënë, nëse hin histori të shtetit tonë, Kosova një si fusha mëllënjeve, pra ne kemi më shumë të thuj se mëllënja që është një zog shumë i bukur, me një shep të portokallt, edhe shumë i bukur, po e kemi me numër të mjaftu shumë gjithandej teritori tonë. Dhe më dhonë, kanë mundësi me hasën të non-stop. Në për tërë Kosovë. Non-stop. Unë kësha bësë shepë për misë tonë që përna për cilin edhe që shuajnë këtë bised, me për cilë Arianin edhe në Facebook edhe në YouTube, kanë qka me po, kush e pëlqen, domethënë natyrën, kush e pëlqen shpendët, kafshët, egra, përgjithësi edhe kanë nevojë me ditë informata, gjithaj gjejnë atë. Edhe që ky zog që peshë po duam ta treguat janë ekran, është po. Zog shtektar, është më i bukur që e kemi. Oriolus tani shkencor, Bengu në Shqip, edhe ushqehet me duda. Me duda. Shumica e tash me tepru, a me të bardha me zi. Shumica e dietës së tij përbëhet të ushqyrit me duda, por gjithandaj është që është prosh shumë shëndet shumë ushqehet. E tash kur po e shohim këtë video, edhe na duket ndoshta si mos me qenë Kosovë, po e vërteta është që është. Po për zotin, domun e ke gjithandaj. Edhe nuk është çka sa po e shes, sa çfarë zëri ka, çfarë këndimi bën. Është nuk mund shme marrë me mend deri sa nuk e dëgjon se sa bukur këndon. Arjan, do të takohemi sërish po më duket. Knasi gjithmonë. Sërish, edhe besa me bo një uthtim së bashku me Rodiko. Kur dush, nëse dëni të ligatina e hencit e keni më së afërmi, muna me shku në Rrugovë, muna me shku në Malet e Sharit, mundemi në lagunën e Karavastas, në lagunën e Nartës, në apo ku në vaj në Shqipni, këto tri e ki tre destinacionet që tash në gjatë kohës e këthimi shtektarve është parojsa e shpendve, po. Bile atje, për dalim për të një, e kanë shumë prezent edhe Çakallin. A, Çakallin, po. Është përmend Çakallin. Faleminderit Arjan, edhe suksese punë mbarë, shpresoj që kjo intervistë kom me hasë në veshin e duhur, në këtë rast, për ato që ka të bisedumë dhe që janë në bëvojat, dhe do të bëjmë mrekullisa i përket punëve shkencore. Andaj, suksese. Faleminderit shumë juve Trakla, faleminderit Lotina, vajza atje që kam një kamerman cilët luni një rol shumë të rëndësishëm për promovimin e punës tonë.
promovimin e faunës dhe pa këto intervista, pa këto ftesa, e mbi të gjitha është, është edhe për neve satisfakcion të jemi i ftuar i juaj kryesisht si staf. Pa juve, pra nuk kishme u bo kjo punë kur, se ti mundesh me bo diçka me promovu vetën në rrjetet sociale, por mediat e kanë rolin kryesor dhe jo rastësisht quhet pushteti i tretë. Për fund Arjani po vetë çka me vesh atje? Jo, kur ta Po, kam post si paragjykime, për shembull unë atë kamuflimin më të fortë që kam, është e vërtetë që të sniperista që përdoret për veshja, po. Misione të ndryshme, po unë kam përdorur që po edhe vetë për xhirimin e lejlekut zi. Por është krijesa më e mëshme që kam hasur deri më sot që vetmi lejleku i zi që arrin të hetoj që i aty dhe nëse e ki çat çat nuk e di qysh, nuk po du me spekuluvesh, deri sa e më largu, këm shku shumë larg, është këthim fale, ndryshe nuk ka pranu me u këthim fale. Kaq me Arjanin, do të kalojmë.